Tre persona, mes tyre dy efektiv policie, kanë mbetur të plagosur ditën e sotme në Mamuras. Nga të dhënat e deritanishme, mësohet se dy policët janë plagosur në këmbë dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Njëri prej tyre është qelluar me armë, ndërsa efektivi tjetër është goditur me mjete të forta. Po ashtu, nga përplasja, i plagosur ka mbetur edhe një qytetar. Ata janë transportuar në spitalin rajonal në Kurbin, ku po marrin edhe ndihmën e duhur mjekësore. Dy efektivët e plagosur mësohet se janë Flamur Leja dhe Ilir Zekaj, ndërsa Nikol Vorfi është personi tjetër i përfshirë në këtë ngjarje. Mësohet se ngjarja ka ndodhur pas një përplasje mes patrullës së policisë dhe disa personave që po lëviznin me një automjet nëpër qytet. Ende nuk është qartësuar si nisi konflikti, ndërsa po hetohet më tej për rrethanat dhe motivet.